Gjykata e Tiranës rrëzon kërkesën e grupit të Lulzim Bashës për të regjistruar statutin e kuvendit të dy shtatore duke vendosur të pezulloj procesin. Sipas gjykatës, më parë duhet pritur vendimi përfundimtar për çështjen e Vulës dhe Logos. Kryeministri Edi Rama thot se opozita po bëhet penges për reformat dhe blokimin që po i bën kuvendit. Në një takim në Pogradec, Rama tha se reforma në drejtësi i dha fund mitit të pandëshkueshmërisë. Ish sekretarja e përgjithshme e Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro u dënua me 4 vite burg për akuzën e korrupsionit. Gjykata dënoi me burg edhe ish zyrtaren tjetër Laura Shteto si dhe 2 persona të tjerë. Kryetari i Bashkisë së Kuçovës mund të humbas mandatin për shkak se ka fshehur një dënim në Greqi për kalim të paligjshëm të kufirit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mblidhet nesër për të vendosur nëse është në kushtet e ndalimit. Furtun ndryshimesh në qeverinë britanike, kryeministri Rishi Sunak shkarkoi sekretaren e brendshme Suella Braverman dhe riktheu në qeveri si ministër të jashtëm ish kryeministrin David Cameron që la detyrën për shkak të Brexitit. Kombëtarja shqiptare nisi përgatitet për 2 ndeshjet kualifikuese për Euro 2024 me Moldavinë dhe Ishujt Faroe. Arlinda Jeti do të mungojë për shkak të një dëmtimi dhe në vend të tij është thirrur Ion Mersina. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, ky është edicioni i fundit informativ, do të njemi bashkë me zhvillimet më kryesore të ditës së sotme. Gjykata e Tiranës vendosi sot të rrëzojë kërkesën e grupit të Lulzim Bashës për të regjistruar statutin e kuvendit të dy shtatorit dhe ta pezullojë procesin. Sipas gjykatës, më parë duhet merret një vendim përfundimtar për çështjen e Vulës dhe të Logos. Gjykata civile e Tiranës vendosi këtë të hënë të rrëzojë kërkesën e Lulzim Bashës për regjistrimin e ndryshimeve në statutin e Partisë Demokratike të bëra në kuvendin e 2 shtatorit të këtij viti dhe ta pezulloj çështjen. Gjyqtari Niko Rapi argumentoi nëpërmjet këtij vendimi se nuk mund të bëhet asnjë lëvizje tjetër deri në zgjidhjen përfundimtare të çështjes së Vulës dhe Logos. Gjykata konstatoi se pa u zgjidhur konflikti që është në gjykatën e lartë mbi kuvendin kombëtar të 11 dhjetorit 2021 të thirrur nga Berisha, nuk mund të zhvillohet dhe konsiderohet i vlefshëm asnjë kuvend kombëtar i mëpasshëm apo statut i ndryshuar. Me këtë statut Lulzim Basha i dha vetes edhe të drejtën për të qenë kryetar i grupit parlamentar, por mos regjistrimi i tij e komplikon juridikisht çështjen. Pikërisht çështja nëse Basha mund të ushtrojë të drejtat e kryetarit të grupit i ndan palët, të cilat e pranuan vendimin për pezullimin. Përfaqësuesit e Gazmend Bardhit që drejton grupin parlamentar thonë jo. Andraj Lulzim Bashës, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kundër vullnetit të deputetëve demokratë, do vazhdoj të qëndroj e mbyllur në sirtarin e Lindita Nikollës. Ndërsa pala e Lulzim Bashës thot se pavarësisht se ndryshimet statutore të dy shtatorit nuk u regjistruan nga gjykata, ato mund të vijojnë të zbatohen. Organet statutore të Partisë Demokratike, duke filluar nga kryetari dhe çdo strukturë tjetër poshtë-kryetarit, vazhdojnë të kenë funksion pavarësisht vendimit të gjykatës. Dhe partia vazhdon të funksionojë me të njëjtat autoritet. Grupi i Gazmend Bardhit sqaroi me një reagim se në këtë mënyrë gjykata nuk e njohu Lulzim Bashën dhe kuvendin e tij të dy shtatorit, dhe nga ana tjetër njohu grupin e deputetëve të Bardhit si pal, duke përfaqësuar kështu në gjykim Partinë Demokratike. Por pala tjetër thotë se me këtë vendim gjykata provoi se Lulzim Basha është kryetari i Partisë Demokratike. Gjatë seancës ka pasur debate me spalve për çështje të karakterit procedural. Avokatët e Partisë Demokratike zyrtare kërkuan përjashtimin e gjyqtarit, por kërkesa e tyre u rrëzua. Kryeministri Edi Rama thot se opozita po bëhet penges për reformat me blokimin që po i bën kuvendit. Gjatë një takimi në Pogradec, Rama tha se reforma në drejtësi i dha fund mitit të pandëshkueshmërisë. Për herë të parë, por sërish pa i përmendur me emra kundështarët të cilët i ka cilësuar si e keqe e këtij vendi, Edi Rama ka komentuar reaksionin opozitar të bllokimit të parlamentit, socialistëve të Pogradecit në asamblenë e këtij qyteti. Rama ju tha se opozita është ajo që e pengon shumicën të vë më shumë për vendin. Kundështarët tanë janë pikërisht pengesat që ne duhet të vazhdojmë të kapërcejmë, prandaj dhe këta demokratët me drejtë nuk shkojmë për protesta, edhe të tjerët futen nga penxheret. Më e mira është ende e gjitha për para, kurse më e keqja ne ja ka marrë të keqen ne dhe ja ka marrë të keqen shqiptarve
një herë për gjithmonë. Pakët e shumit siguron se nuk do të kishte as reforma në drejtësi, e cila ka rrëzuar mitin e pandëshkueshmërisë me strukturën e posaçme antikorrupsion, që kur të thërret sipas Ramës, nuk e zgjidhje tjetër veç të shkosh. Nuk ka bërvaki që në Shqipëri të funksionojë një trup drejtësie që nuk pyet as kush je, as e më kë je, as sa lart je dhe të kërkon të paraqitesh. Për herë të parë Rama artikulon dhe mundësinë që mund të mos jetë në krye të shumicës deri në 2029-ën, afat deri kur ka premtuar që biznesi i vogël do të ketë zero taksa, zero TVSH. Taks qendrore dhe TVSH zero. Dhe do të rritë zero deri në 2029-ën. Nëse s'do jem unë, e vetmja arsye që mund më rikthej këtu te ju të them çoni tani ti rrëzojmë këta, domethënë Partia Socialiste është po prekën taksën e biznesit të vogël. Rama përsërit se turizmi është pika më e fortë për rritjen ekonomike të vendit, që është e qëndrueshme dhe këtë sipas ti nuk e thot qeveria, por FMN. Sot kemi në dorë raportin e Fondit Monetar Ndërkombëtar që thot shprehmisht që Shqipëria ka një nga ekonomitë më rezistente të rajonit. Fakti që leku ka arritur sot të barazohet me euron tregon prap për një ekonomi rezistente. Rritjen e pagës minimale e cilëson sukses të qeverisë së tij, ndërsa premtimi për rritjen e pagës mesatare në 900 euro siguron se ka ndikuar dhe në rritjen e pagave në sektorin privat. Ndërsa Sali Berisha ishte pasdite në sotme në Kavaj, ku bëri thirrje qytetarve që të ngrihen për rrëzimin e qeverisë, ai tha se Rama ka instaluar në vend një diktaturë të re. Kavaja ishte ndalesa e radhës e ish kryeministrit Sali Berisha, ku ai u bëri thirrje qytetarve të ngrihen si në vitet 90 për rrëzimin e diktaturës. Kjo kërkesë sipas liderit demokrat vjen në një moment kur vendi ynë është në situatë tepër të vështirë. Ngriheni sot, siç u ngritën atë vit, djem, burrat, por e vërteta edhe nënat, vajzat, motrat e Kavajës, kundër në tegës diktaturë që kishte njohur Europa. Berisha u ndal tek marrëveshja mes Shqipërisë dhe Italisë për strehimin e refugjatëve, që sipas tij vjen në një kohë kur nga vendi ynë janë larguar 1.1 milion shqiptar. 10 vite kanë ipur nga Shqipëria 1.1 milion shqiptar. Dhe ky delefirmos marrëveshje për të prur refugjatë. Tirana është armik i qenjes, i lirive, i dinjitetit ton dhe të kombit shqiptar. Duke e cilësuar aksionin opozitar në parlament si një betejë epike, Besha tha se nuk ka ndërmend të ndalet. Dhe na thot, merrnu me filanin, me fistekin, po me mua s'keni punë se jam mbi ligjin me kushtetutën. Po këtë s'mund ta pranojmë ne. Dhe ne prandaj jemi ngritur në parlament dhe luftojmë, do të luftojmë deri në fund për drejtat tona. Kreu Demokrat ju kthye sërish procesit penal të hapur ndaj tij, ku tha se në 3 vite hetime, SPAK nuk gjeti asnjë shkelje ligjore. Kaosi dhe tensionet kanë shoqëruar sërish edhe këtë të hënë jetën parlamentare. Berisha dhe Bardhi paralajmëruan majorancën se nuk do të ketë normalitet deri në plotësimin e kërkesave të opozitës, duke mos preshtuar edhe grevën e urisë. Edhe kjo hënë nuk ofroi asgjë ndryshe nga java që lan pas. Kaos e tension në kuvend. Dyrët e kryesisë së parlamentit nuk u hapën për deputetin demokrat Edmond Spaho, të cilin garda nuk e lejoj të marrë pjesë në mbledhjen e grupit parlamentar të thirrur nga Gazmend Bardhi, me argumentin se është përjashtuar për 10 ditë nga punimet e kuvendit. Është bërë si parlament i gardës, edhe i linditës. E ndërsa Spaho u detyrua të largohej, Komisioni i Sigurisë, ku pritej të raportonte kryetaria e Shishit Vlora Hyseni, u vënë nën kontroll nga opozita. Të vlerësoni opozitën, të konsideroni opozitën. Flamur Noka ulë në vendin e kryetarit, teksa Nasip Naço kërkoi nga opozita vijimi normal të mbledhjes. Do ta lejoni një demokratike ta shkruajmë të sa. Kryetaresha do vit raportoi për mbledhjen e dhënave tipsi. Ne kemi kërkuar. Për shkak të kaosit në sallë, Naço u detyrua të ndërpresë mbledhjen e Komisionit të Sigurisë dhe ta zhvendos mbajtjen e tij online. Në orën 14 do merrni në linku që do vazhdojmë online. Ne lajmja në dhënave tipsi që bëhen. Pas bllokimit të komisioneve dhe mbledhjes së grupit në Zëri, si Berisha ashtu edhe Gazmend Bardhi paralajmëruan majorancën se nuk do të ketë normalitet deri në rikthimin e kushtetueshmërisë së opozitës në parlament, duke e mos përjashtuar edhe grevën e urisë. Qyneser janë të gatshëm. Parlamenti ekziston si ndërtesë dhe grupi i fuqishëm i opozitës që mbron kushtetutën. Po na nxisin të shkojmë drejt akteve ekstreme. E teksa, Berisha e Bardhi ftuan majorancën të reflektoj pas konstatimeve në progres raport dhe qëndrimeve të ambasadorve në Tiranë.
socialistët për të shmangur për plasjet në përkomisione, vijuan sërish me mbledhjet online. Kryeministri Edi Rama ka folur sërish për mediat italiane për çështjen e marrëveshjes për marrjen e migrantëve në një intervistë për Rai 2, ai tha se është normale që të ketë larmi pikpamjesh pasi nuk ka një përgjigje të përbashkët as në Bashkimin Evropian dhe as brenda partive politike. Rama u shpreh se nuk do të ketë një Guantanamo në Shqipëri, duke siguruar që do të jetë një qendër pritje siç kërkohet nga rregulloret e Bashkimit Evropian. Shqipëria nuk mund të ofrojë zgjidhjen, por mund të jap një dorë. Të gjithë duhet të vrapojmë në të njëjtin drejtim. Mbyllja është e padobishme, por edhe hapja pa dallim mund të çojë në pasoja të rrezikshme, u shpreh Rama. Ministri për Europën dhe punët e jashtme Igli Asani mori pjesë në takimin e ministrave të jashtëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian dhe atyre të Ballkanit Perëndimor, ku konfirmoi përkushtimin e palëkundur të Shqipërisë në rrugtimin e saj evropian. Nëse Bashkimi Evropian forcon rolin e saj global në promovimin dhe sundimin e ligjit, suksesi i saj në rajonin tonë është vendimtar. Ka ardhur koha që Ballkani Perëndimor të jetë një partner në tavolinë për diskutuar sfidat e përbashkëta të sigurisë. Kemi nevojë për më shumë akses në organet e Bashkimit Evropian për të përballuar kërcënimet e sigurisë, u shpreh kryediplomati shqiptar. Para nisjes së këtij takimi në Bruksel, Hasani zhvilloi takime me ministrin e jashtëm të Spanjës dhe komisionerin e Bashkimit Evropian për zgjerimin Oliver Varhej. Ish sekretaria e përgjithshme e Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro u dënua me 4 vite burg për akuzën e korrupsionit. Gjykata e dënoi me burg edhe ish zyrtaren tjetër Laura Shtetosi dhe 2 persona të tjerë. Gjykata e posaçme gjeti fajtore ish sekretaren e përgjithshme të Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro dhe e dënoi atë me 4 vite burg për akuzën e korrupsionit sipas kërkesës së SPAK. Duro do të vuaj në qeli 2 vite 8 muaj burg si pasoj e gjykimit të shkurtuar. Për të njëjtën akuzë, gjykata dënoi me nga 1 vit burg ish zyrtaren tjetër Laura Shteto, inxhinierin Silvi Shehi dhe biznesmenin Vladimir Topi. Edhe këta do të përfitojnë nga ulja e dënimit për shkak të gjykimit të shkurtuar. Duke referuar hetimeve, SPAK thot se administratori i kompanisë Drikon korruptoi ish sekretaren e përgjithshme, duke i dhënë asaj nëpërmjet inxhinierit të kompanisë Silvi Shehi 330.000 lekë në këmbim të fitimit të një tenderi me vlerë 800.000 lekë. Vlerat monetare sipas prokurorisë u dorëzuan Duros nga vartësja e saj Laura Shteto dhe u sekuestruan gjatë arrestimit në zyrën e saj. Hetimet për rastin u ndan nga një procedim tjetër ku u kap në përgjime rasti korruptiv. Çështja e masës së sigurisë ndaj ish kryeministrit Sali Berisha shkon në gjykatën e posaçme të apelit. Avokatët e tij bën sot ankimim, ndërsa Berisha refuzoi njoftimet e gjykatës për vendimin ndaj tij. Ish kryeministri Sali Berisha nëpërmjet avokatëve të tij dorëzoi këtë të hënë ankim të plot kundër vendimit të gjykatës së posaçme, që caktoi dhe më pas miratoi ndaj tij masat e sigurisë detyrim për t'u paraqitur dhe ndalim dalje jashtë vendit. Dorëzimi i këtij ankimi jep fund një sage me njoftimet dhe mosmarrjen dieni apo mospranimin nga ana ish kryeministrit të njihet me vendimin e masës së sigurisë. Gjatë ditës gjykata e posaçme dërgoi me postë në 2 adresat dëftesat e komunikimit të ndryshe shkresat për vënjen në dieni të ish kryeministrit për vendimet dhe sbardhjen e tyre, të cilat u kthyen më pas me nënshkrimin e refuzuar. Gjithashtu gjykata i dërgoi të njëjtën shkresë edhe avokatëve të ish kryeministrit Sokol Mëngjesi dhe Genz Gjokutaj, të cilët në orën 15:50 minuta të kësaj të hëne, dorëzuan në sekretarinë e gjykatës ankimin e plot kundër vendimit. Tashmë betejë e radhës do të zhvillohet në gjykatën e apelit, e cila pritet që pas administrimit të ankimit të caktoj gjyqtarin dhe datën e shqyrtimit të ankimit për shuarjen e masave të lëshuara. Vet ish kryeministri i ka konsideruar ato si antikushtetuese sa ko janë marrë paleje në kuvend, siç detyron ligji kur një person gëzon imunitetin e deputetit. Ish kryebashkiaku i Fierit Baftiar Zeqaj u pyet nga hetues të prokurorisë së posaçme për gati 1 orë këtë të hënë në dalje të SPAK. Ai nuk komentoi mbi arsyet e dëshmisë dhe interesin që kishin drejtuesit. Por televizioni Klan mëson se ai është pyetur për çështjen nën hetim të ish ministrit Arben Ahmetaj. Nga hetimet, Zeqaj rezultoi të kishte pasur kontakte me ish ministrin që tashmë është në kërkim, ku ky fundit kërkonte të priste në takim 11 vite më parë Mirel Mërtirin. Në një reagim më herët, Zeqa i ka mohuar miqësinë me Ahmetajin dhe ka thënë se nuk kujtohej për takimin e kryer.
Kryetari i Bashkisë Kuçovës mund të humbasë mandatin për shkak se ka fshehur një dënim në Greqi për shkak të kalimit të paligjshëm të kufirit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve mblidhet nesër për të vendosur nëse është në kushtet e ndalimit. Kur ishte 17 vjeç, kryetari aktuar i Bashkisë së Kuçovës, Kreshnik Hajdari, rezulton se ka kaluar kufirin me Greqinë në mënyrë të palishme, e për këtë arsye është dënuar nga drejtësia greke me masë riedukimi e qortimi. Por ky dënim nuk është reflektuar në formularin e vetë deklarimit që buron si detyrim nga ligji dekriminalizimit. Nuk dihen arsyet pse Hajdari nuk e ka bërë këtë deklarim, por në përfundim të verifikimit që ka bërë si brenda ashtu dhe jashtë vendit, Prokuroria e përgjithshme ka vënë në dieni përmes kësaj shkrese Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për këtë fakt. Në praninë të pandehurve Kreshnik Hajdari, i lindur më 29/7/1982 në Berat, Shqipëri, i bashkëgjykuar i mitur, shpall fajtor me masë riedukuese të qortimit. Komisioneri Qendror i Zgjedhjeve ka thirrur një mbledhje të martën për të marrë në shqyrtim verifikimin e bërë nga organi akuzës dhe për të marrë një vendim për kryebashkiakun Hajdari. Në ligjin e dekriminalizimit, vepra penale e kalimit kufirit si dhe dënimi me masën e riedukimit, por dhe koha e kryer e saj 24 vite më parë, nuk hynë të veprat që e ndalojnë kandidimin e Hajdarit për funksione publike. Por në rastin konkret, ajo që vlen të diskutohet është fakti që ai e ka fshehur këtë dënim dhe nuk e ka deklaruar në formularin e vetë deklarimit, por për vlerësimin e kësaj çështje duhet vendos gjykata, nëse do ta cilësoj vepër penale ose jo. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ishte në Lyon ku takoi sekretarin e përgjithshëm të Interpolit, ai theksoi se është bërë e nevojshme një marrëveshje ekstradimi me Dubai në mënyrë që kriminalët shqiptar që fshihen atje të vijnë përpara drejtësisë. Ministri i Brendshëm Tauland Balla zhvilloi sot një takim me sekretarin e përgjithshëm të Interpol Jürgen Stock në Lyon të Francës. Gjatë këtij takimi, Balla vuri theksi në nevojën e një marrëveshje ekstradimi me Dubai në mënyrë që të vijnë para drejtësisë bosët e krimit. Kemi tashmë një listë personash në kërkim nga drejtësia shqiptare për krimet e rënda të cilët fshihen prej vitesh, siç janë një numër i caktuar personash në Emiratet e Bashkuara apo në Amerikën Latine, ndaj të cilëve së bashku me Interpolin na duhet t'i japim fund pandëshkueshmërisë. Ekstradimi i tyre drejt Shqipërisë duhet të realizohet sa më shpejt. Ministri i Brendshëm vlersoi punën e përbashkët me Interpol dhe vuri theksi të nevoja për të goditur krimin e organizuar. Që për vitit 1991, Shqipëria bashkëpunon me Interpol për gjurmimin e personave të kërkuar dhe jo vetëm. Vetëm 67 kopshte nga 90 jo publike të audituara kanë rezultuar se funksionojnë konform ligjit duke përmbushur kriteret. Ministri Ogert Amanastiliu tha se 10 prej tyre nuk kanë pasur licencë. 10 kopshte private në Tiranë, Lushnjë, Vlorë dhe Durrës janë konstatuar pa licencë nga Ministria e Arsimit. Nga 90 të inspektuara që pas dhunës së denoncuar nga emisioni Stop në televizionin Klan, dhe një 3-vjeçare jenë nga edukatorja. Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu në një konferencë për media, teksa bëri publike të dhënat e punës së task force-së ngritur për këtë çështje, tha se 13 subjekte të tjera jo publike rezultojnë se e ushtrojnë veprimtarinë me statusin e qendrave ditore apo komunitare për fëmijët, por nuk kanë licencë për kopsht. Në rast të mos plotësimit të dokumentacionit gjop në vlerën 500.000 deri 1 milion lekë të reja dhe ndërprerje e menjëhershme e veprimtarisë. Që raste të tilla dhune të mos ripërsëriten më, Ministria e Arsimit dhe Sportit ka vendosur të reformojë arsimin parashkollor. Standardet të reja për kujdesin, edukimin dhe arsimimin e fëmijëve deri në 6 vjeç në institucionet e arsimit parashkollor. Po ashtu pritet të vendosen edhe standardet të reja për punësimin e edukatorëve. Një kornizë e re e vlerësimit të cilësisë në arsimin parashkollor me standardet të reja për punësimin dhe edukimin në vazhdim të edukatorëve. Për të ardhur në ndihmë prindërve, Ministria e Arsimit ka publikuar në faqen e saj në internet edhe listën e kopshteve private të licencuara. Tridhjetet subjekte tregtare janë kapur këtë vit me produkte ushqimore të skaduara. Sipas Autoritetit Kombëtar të Ushqimit, rastet më të shumta janë konstatuar tek njësitë e vogla tregtare dhe më problematike janë produktet me origjinë shtazore. Një nga shqetësimet e vazhdueshme të konsumatorëve shqiptar janë produktet e skaduara. Sipas informacioneve të marra nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit, përgjatë vitit 2023 ka një rritje të subjekteve që tregtojnë produkte ushqimore për te afati të tyre të përdorimit. 38 subjekte janë kapur këtë vit me produkte të skaduara, nga 22 të konstatuara një vit më parë. E përkthyer në mall, përgjatë 10 muajve janë gjetur 3.77 ton produkte ushqimore të skaduara.
problematikat më të mëdha e kemi konstatuar në njësitë e vogla tregtuese të produkteve ushqimore. Rritja e rasteve sipas AKU vjen edhe si pasojë rritjes së denoncimeve nga vetë qytetarët. Nga inspektimet në teren rezulton se më problematike janë produktet me origjinë shtazore. Zakonisht janë mishi dhe në produktet e tij, qumshi dhe në produktet e tij, çokoladat, produkte pasticerie. Rastet më të shumta të tregtimit të produkteve të skaduara hasin në qytetet e mëdha. Normale që Tirana ka një numër të madh operatorës të biznesit ushqimor, edhe problematikat që hasin janë edhe më të mëdha, pa përjashtuar Durrësin, Fierin. Për të shmangur abuzimet dhe pasojat që sjell në shëndet një produkt i skaduar, AKU bën thirrje qytetarëve që të denoncojnë çdo rast parregullësie që hasin tek produktet. Fortunë në qeverinë britanike, kryeministri Rishi Sunak shkarkoi sekretaren e brendshme Suella Braverman dhe riktheu në qeveri ish kryeministrin David Cameron. Are you getting sacked for telling the truth, Home Secretary? Suella Braverman nuk është më sekretare për punët e brendshme e Britanisë së Madhe. Kryeministri britanik Rishi Sunak njoftoi këtë të hënë riorganizimin e kabinetit të tij ku Braverman nuk do të jetë më pjesë. Postin e saj do ta mbajë sekretari i deritanishëm James Cleverly, një mbështetës i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare i cili vizitoi Tiranën një muaj më parë ku mori pjesë në samitin e procesit Berlinit. Ajo që po konsiderohet si një lëvizje fuqishme është rikthimi në qeveri i ish kryeministrit David Cameron, i cili dha dorëheqjen pas referendumit të 2016-s që nxori Britaninë e Madhe nga Bashkimi Evropian, pasi ishte kundër Brexitit. Cameron po me një qasje pozitive ndaj Shqipërisë do të jetë në krye të punëve të jashtme të Mbretërisë së Bashkuar. Një prej shkaktarëve kryesore të kësaj lëvizje ishte Braverman, popullariteti i së cilës ishte në nivelet më të ulta të dekadave të fundit për një antare të kabinetit qeveritar britanik. 43 vjeçaria u përfshi së fundi në një furtun kritikash pasi i quajti manifestime të mëdha pro-palestineze në Londër, marshime urrëtie kundër Izraelit, duke bërë edhe thirrje për një ligj për ndalimin e tyre. They are hate marches. Të tilla deklarata diskriminuese ajo ka bërë edhe ndaj emigrantëve shqiptar, të cilët i quajti kriminal, duke shkaktuar edhe polemika të ashpra me kryeministrin Edi Rama. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmirupafshim.